Për shëndetin e kompani Arm Metal Detector, sot se që shekoni do e prezentoj detektorin ton Garrett ATX. Garrett ATX ka dy funksione, ka funksionin me lëvizje dhe funksionin statik. Garrett ATX mund të shkoj dhe në 3 metër thellësi për objekt të madh dhe bën dallim metal. Garrett ATX shoqërohet me manual të përdorimit në gjuhën shqip, me aksesorët e tij që janë kufje, metej, karikuesin e makinës, karikuesin e baterive, të cilja Garrett ATX punon me 8 bateri dhe ripin e tij. Gjithashtu ka edhe dy çantat për ambalazhin edhe mbrojtje e aparatit. Garrett ATX shoqërohet me garanci 2 vjeçare. Mund ta gjeni në dyqanin tonë në Korçë, Lagjavit, rruga Teli Samsuri ose mund ta porositni online në të gjitha faqet tonë të webit. Gjithashtu na ndjekni në YouTube, në Facebook dhe Instagram. Ju faleminderit.